Mungesa e kanaleve shkarkuese në Unazën Lindore evidentuar në mbledhjen e shtabit të emergjencave të Bashkisë Shkodër nuk është përgjegjësi e autoritetit verior të rrugëve. Kështu përgjigjet drejtori rajonal në Shkodër Shkëlqim Sterka, i cili thotë se përgjegjësia e tyre është vetëm mirëmbajtja, duke lënë të kuptohet se pjesa tjetër i takon Bashkisë Shkodër. Jo, Unaza e Shkodrës është një investim i autoritetit rrugor shqiptar, ka përfunduar, po është pronë e bashkisë, nuk e kemi ne atë ministrin. Unazën e Shkodrës. Lidhje me kanalet që nuk janë? Jo, s'kemi përgjegjësi ne si drejtori. Drejtori i Sterka i thotë gjithashtu në situatën e fundit të rreshjeve të shiut në rrugët nacionale nuk ka patur probleme dhe se është ndërmarrë edhe një plan masash që është vënë në zbatim. Jo, nuk ishte një problematikë të madhe, ne kemi bërë një plan masash javën që kaloi dhe kemi ndërhyrë në gjitha segmentet. Unë kam hartuar një plan masash në bashkëpunim me prefekturat e qarqeve të përkatëse në gjithë rajonin e Veriut dhe kemi ndërhyrë në gjitha segmentet. Kështu që do ndërhyrë edhe përmbushjen e gropave, riparimin e pankinave dhe sinjalistikës rrugore. Edhe fundjava pritet sipas parashikimeve të motit që t'jetë e përkeqësuar dhe me rreshje shiu, por drejtori i autoritetit verior të rrugëve tregon se firmat e kontraktuara e kanë të qartë planin e emergjencave në raste të tilla, ndaj nuk ka pse të ketë probleme. Patjetër, firmat kontraktore kanë parashikuar në kontratë ndërhyrjen e emergjencës dhe punimet me matje i kanë preventive të këtyre situacioneve. Pavarësisht rreshjeve të shiut, rrugët nuk shfaqen probleme, ndërhyrjet e cilat do të vijojnë edhe tani, duke qenë se afrohen fluksi për sezonin turistik.